Thonë që ne besojmë se telefonat përgjohen. Kur flet presidenti i Republikës, duhet të flasë në emër të një informacioni të sigurt. Jo të flasë kuturu. Por ka një gjë që Meta është një person president që nuk merr dash seriozisht. Pra ne e dim për shkak që vitet e fundit ka bërë lloj-lloj deklaratash, të cilat kanë shprehur edhe çeku i libër psikologjik. Domthonë ne duhet ta po themi ta fiksojmë tani, kjo deklaratë është vërtet serioze apo është kështu për si një lloj batute për të kapërcyer një situatë dhe për të përgjigjur me këtë se përcaktojmë këtë ka fol presidenti. Dakor, po ai ka bërë, ju e dini, ka bërë lloj-lloj deklaratash. Këtë e përcaktojmë. Po ne kemi marrë seriozisht ama në ku kemi parë që presidenti ka fol ashtu. Këtë e përcaktojmë. Vërtet është ai nuk është serioz, por kjo nuk do të thonë që mos jemi ne serioz. Që të mos e marrim seriozisht. Nuk do të thonë që institucioni mos jeni serioze. Si ju takon të jeni serioze, kushdo që ta thoje, kushdo që është në atë vend, ai nuk është serioz për shkak veprimit që ka. Nëse ai ka informacion të sigurt, ai ka treguar me veprimin e tij. Telefoni përgjohet, ai duhet thras institucion ose të bëj kallëzim. Ka një ai është njëri që ka bërë kallëzim apo? Ka bërë kallëzim.